mund kemi një kurorzim në vitin 2024? Ka plane? Po, pse jo, të shohim, nuk e di. Është gati Genari? E kemi diskutuar. E keni diskutuar. Por çdo gjë ndodh në momentin e duar, kështu që presim momentin. Pret propozimin, si do duhet të ishte propozimi ideal për Cindy? Kështu japim një mesazh Genarit për atë që duhet të bëj. Nuk e kam menduar shumë. Mban me qesh sepse kam një shoqe që aja, domethënë, është super romantike. Edhe gjithmonë më flet për propozimin ideal, lulet, edhe unë, domethënë, ndërkohë që unë se kam menduar asnjëherë, edhe them, nuk të kuptoj. Por do kisha dëshirë një gjatë private dhe një gjatë që vërtet ai ndjen nga zemra, edhe për mua ja është ajo më e bukur. Është romantik në përgjithësi Genari? Po, është romantik. Është romantik. Cili ka qenë gjesti më i bukur që të ka bërë edhe që e ke edhe më për zemër, që e kujton, sepse e ka ndjerë mbi të gjitha dhe më pas të ka bërë dhe ty të ndjesh mirë? Se di, nëse mund të them një në veçanti. Unë jam një person që më pëlqejnë shumë gjërat sentimentale. Dhe ma pak... Që je edhe ti pak romantike. Jam pak, po në mënyrën time. Dhe më ka shkruar një letër në fillimit kur jena njoft. Dhe më ka pëlqyer shumë. Dhe ajo është gjaja që unë e pëlqej ma shumë nga gjitha që më ka ba. Dhe është shumë sentimentale dhe... Nuk e di, këta janë gjërat që më pëlqejnë mua. Se kjo është gjë shumë e bukur. Patjetër që letrat janë shumë personale. Disa gjëra nuk thuhen në publik, po ndoshta disa fjali që ti ke dëshirë ti ndash me publikun për t'treguar pak edhe anën e Genarit, atë romanticitetin që ka, dashurinë që ndjen për Cindyn. Çfarë ka bërë përshtypje tek ato fjalët e ti? Tani më punën në siklet. Thjesht mënyrë se si shprehet, kaq, më thanë, ishte shumë bukur dhe e kam rujt pa tjetër dhe e rujt gjithmonë. Edhe kaq, nuk duha të ndaj ma shumë nga lejta. Nuk e shenë një vit i bukur, besoj, për gjithë familjen e Genarit, i ke shumë pjesë e dasmës së motrës, e ti i Megit. Si i ke përjetuar, ndoshta edhe këto aspekte familjare, si që imi në shqiptarët, duke shenë nusja Jozefinës, e nga nga tjetër edhe duhet bëje ato adetet që kanë shkodranët, besoj, apo jo, dhe ti i e mësuar disi nga familja jote me to. Si ka shenë këj vit? Ishte shumë e bukur, në rallë parë si dasëm, ishte shumë dasëm me klasë, shumë e bukur njështu si që është Megi dhe Angji. Edhe jena knatë shumë, isha shumë e lumëtër që isha dhe pjese damigjelave. Ishte një gja shumë e veçantë dhe një gja që e kam lërsuar shumë nga ana Megit. Dhe jena knaqë, dasmat janë për fejs, për me festuar dashuri dhe kemi festuar. Keni festuar, si është Megi si kunat? Perfekte, ja është shumë e mirë dhe jam shumë e lumëtër. Është amazing, nuk e di që atëm tjetër. Nështë ke gjithur edhe atë ngrotësin që pak të mungon nga familja jote, duke qënë pjesë e familjes e Genarit. Pa tjetër. Mendojnë që është radha juaj tani, duke qënë se besoj të gjithë momenti që është martuar, Megi kanë pritur që tjeni ju të bëni një deklarat të tjilë? Se di, si që tash, gjërat në odhin e momenti të duhet të vijë. Të vjenë mirë, apo... Jo dhe është mirë momentin që të thonë gjithmonë nusja e Jozefina Topalli dhe gjitha mediat e përmendin si diçka të tillë, teksa nga ana tjetër ti ke punuar shumë edhe për gjërat e tua. Si ndihesh përballë këtij fakti? Ndihem mirë, sepse është realiteti, është e vërtetë dhe pa tjetër që aja është një person shumë e respektuar nga gjithë njerëzit dhe unë e respektaj shumë dhe ndihem shumë e lumëtër që jam në nusja saj, po edhe pjesë e familjes e tyre. Dhe jo, nuk njëm keqë, sepse edhe nëse më përmendin në media për këtë gjabë, më kanë përmendë dhe shumë herë tja për punë që kam ba, kështu që jam vlerësuar për punën që kam ba, për personën që jam, dhe kja është një aspekt tjetër të jetësime, të sindit, kështu që... Si vjerë, si është Jozefina, se të pyeta si është Megi si kunat, po nga nga tjetër Jozefina, një figurë që gjithmonë e kemi parë si burnesh në politikë, si sillet me Cindyn, me nusën e saj të ardhshme? Është shumë e dashër, shumë e ngroft, dhe ka bat njëm shumë mirë që në fillim, që e kam vlerësu shumë, sepse kur bas pjesë një familje të partnerit, është
gjë shumë e rëndësishme, patjetër të kesh marrëdhënie të mira dhe kur të presin me krah hapur, me shumë dashuri, të bën të njihesh edhe më mirë, kështu që jam e lumtur. Keni patur ndonjëherë dëshirën që gjërat janë pak më private, që mos të kenë aq shumë syrin e publikut si rëndom ndot momentin që ju postoni një foto apo edhe kur nuk doni të postoni fotot, mediat e kanë vëmendjen aty, ju bezdis ndonjëherë kjo gjë? Së mund të them që më bezdis, por thjesht kemi vendosër në një mënyrë shumë të natyrshme, të jemi pak ma privat. Se di pse, thjesht një ashtu ka nëllë. Edhe kështu, njëna shumë të lumëtër me, se pa tjetër që e di kur dalë në intervjisë, do më pisin për këtë pjesë, është normale. Por ndaj ata që dua të ndaj me publikun, rrethi jon i afërt, pa tjetër që na njef shumë mirë dhe din gjitha, por mendoj që disa gjëra duhet mi majtë për vete, s'kam pëse mi share me gjithë botën, edhe kështu, është një vendim shumë i natyrshëm që kam marrë për vete. Pa tjetër, si të da donë të sindi familjen e saj, si e ndërron? Se di... Pa tjetër që dua fëmi në të ardhmen, nuk e di kur, kështë që mos më pyth, por me pëlqenë shumë fëmi dhe shaf vetën me disa fëmi, nuk e di sa. Edhe pse di një familje që është gjithmonë bashkë, me shumë dashuri në familje, kështu. E mendon jetën gjatë në Shqipëri, apo mendon që edhe mund të kthehesh në Amerikë, sidomos në këtë pikë që je, duhet të thënë, sepse e gjithë karriera jote është në Shqipëri tashmë, apo? E mendoj pa jetën time në Shqipëri, por mund të them që e shoh edhe veten në Amerikë, kështu që nuk e di çfarë do na sjellin. Si do të vi jeta. Po, fiksi të vinë jeta, por jeta është gjatë, kështu që kur të bajmë plane, shumë shpesh ndryshojnë, edhe këte kam pa vetë në jetën time. Kështu që planet janë kështu, halfway, nuk janë fikse. Në gjithatë, duket se marrëdhënia me Gjenarin është një marrëdhënie serioze, familjare, kështu që pa tjetër edhe nëse mendoni për të larguar jashtë vendit, Amerika, që mund tjetë një opcion, e pranon, a i do t'ishtë dakord që të zhvendosesh i ndoshta një dita tja, po këtë pjesë nuk e keni diskutuar se varet si do t'vinë gjërat, si që tha. Po varet si do vinë gjërat, pa tjetër që një do jemi bashk, në gjithu vend të botë, që mund të vendosim, por e rëndësishme është që t'jemi bashk, edhe pas taj të shofim çfarë na sjell jeta. Ne urojmë që jeta juaj të jetë e lumtur, të jeni bashkë ashtu siç e thuaj edhe ti, edhe ta keni gjithmonë të dashurinë për njëri tjetrin, një projekt për 2024 profesional, një gjë që e ke shumë të rëndësishme të realizohet përgjatë këtij viti, duke qenë se jemi në prag të vitit të ri. Po, në janar do postoj për një projekt që kam zhvilluar këta muaj të fundit, që është një arritje e madhe për mua në anën artistike dhe jam shumë e lumtur për këtë. Për projektet e tjera kam shumë shpresë dhe shumë dëshirë për me zhvillu diçka të bukur, por s'po e them akoma siç e ka kjo secret part, sepse nuk i diet kur. Por besoj që... Superstitioze apo shumë kujdesi për të mos zbuluar çdo gjë? Pak nga të dyja. Pak nga të dyja. Se nuk i djetë, dhe më thanë, ka dhe projekte që nështë a ishin gati në përfundim dhe nuk ka nëllër, kështu që preferoj që mos them diqa dhe pas taj... Të mos realizohet. Nuk të realizohet, ma mirë e them edhe e di që është sigurt, kështu që presim gjërat bukra dhe me zërë po presë. Edhe ne t'i urojmë gjërat më të bukura për vitin 2024, ishte shumë kënaqësi për ne Cindy të kishim në vizionin e pasdites. Ishte shumë kënaqësi, faleminderit.